Histori dhe grave në institucionet e dënimit i ngjajnë njëra tjetrës, fundi të cilave është i dhimbshëm. 40% e tyre vuajnë dënimin për shkak se kanë kryer veprën penale të vrasjes ose tentative mbetur në vrasje nga dhuna në familje. 40% e grave në Burgun, 325 vuajnë dënim për shkak se kanë vrarë nga dhuna në familje. Në dëshmitë e tyre rënqese, të dënuarat pohojnë se dhuna sistematike ka çuar drejt akteve të tilla të rënda. Mbi 28 të dënuara në Burg pritet të përfitojnë lirinë, ndërsa ministri Klosi tha se do të mbështesë ato pas daljes nga dyert e hekuta të Burgut. Historitë grave në institucionet e dënimit i ngjajnë njëra tjetrës, fundi së cilave është i dhimbshëm. 40% e tyre vuajnë dënim për shkak se kanë kryer veprën penale të vrasjes ose tentative mbetur në vrasje nga dhuna në familje. Pritet të zbardhet vendimi i qeverisë për amnistinë të dënuarve në prag të festave të funditit. Në institucionin e vuajtjes së dënimit në Burgun, 325 pritet të përfitojnë lirinë mbi 28 gram. Drejtoria e këtij institucione, Joy Jakaj, sqaroi kategoritë e mundshme që fitojnë lirinë. Pra edhe çështjet që janë në gjykim ose janë akoma duke jetuar në prokurori, ekziston shansi që gratë dhe vajzat të përfitojnë. Natyrisht të gjitha gratë që do të mbushin monstrum 55 vjeç në ditën e hyrjes fuqisë të ligjit, ato do kenë prapë mundësi të përfitojnë nga amnistia. Dhe të gjitha ato që kanë qenë të mitura në kohën e kryerjes së veprës penale, nëse janë në vitet, dy vitet e fundit të vuajtjes së dënimit, ato do përfitojnë nga amnistia, pavarësisht nga veprat që kanë kryer. Por çfarë do të ndodhë nëse ato do të lënë dyert e hekuta të Burgut? Ministri Klosi prezantoi përpara të dënuarave mbështetjen në punësim. Zyrat tona në vendet nga ju vini do të t'ju sigurojnë disa opsione për punësim në profesionet që ju keni, apo nëse do duhet më shumë se kaq, të sigurojmë që nëpërmjet qendrave të formimit personal të merrni një edukim që do ju shërbejë për të hyrë në tregun e punës. Por unë personalisht, ashtu siç e kemi bërë në disa raste, siç e tha drejtoresha, do të impenjohem që për gjithë secilën nga ju që do të përfitojnë nga amnistia apo që kanë në vitin vazhdim shansin për të lënë këtë institucion, të krijojmë mundësinë e ofrimit të disa opsioneve për punësim, për t'ju krijuar mundësinë pra që të keni jetë pavarë. Ministri i Shtetit Ermonela Felaj tha se edhe gratë që mbushën 55 vjeç në ditë të hyrjes në fuqi të ligjit përfitojnë amnisti. Në institucionet e vuajtjes së dënimit u zhvilluan njësër aktivitetesh me moton: unë zgjedh të jetoj pa dhunë.